Përshëndetje miq të Radios së Ngjallja, këtë muaj janar, kisha jonë e shenjtë kremton ditën e Shën Grigor Theologu dhe 3 hierarkët. Për këtë jam në studio sot për të diskutuar me zotin Miron Çako, katekist pranë së katekizmit pranë kryepiskopatës. Miron, faleminderit. Kënaqësi gjithmonë për mua. Miron, do nisim me Shën Grigor Theologun. Kush ishte Shën Grigor Theologu dhe pse kishte këtë titull? Shën Grigor Theologu është një nga 3 hierarkët më të mëdhenj ose mësuesit ekumenik të kishës sonë ortodokse, që siç e thatë edhe juve, kisha e nderon në 25 janarit dhe së bashku me Shën Vasilin e Madh dhe Shën Jan Gojartin i nderon në datën 30 janar. Dhe më themi janar është një muaj shumë i bekuar sepse ka shumë shenjtor dhe përmbyllet me këta 3 hierarkët ose mësuesit e mëdhenj ekumenik të kishës. Por le të flasim në fillim, siç edhe ju kërkuat, për Shën Grigor Theologun, i cili është një nga shenjtorët e spikatur në kishën tonë ortodokse dhe ka marrë dhe epitetin teolog. Do dini se vetëm 3 në personalitete në kishën tonë ortodokse e kanë emrin theolog. Shën Joan Theologu, që është Ungjillori, Grigor Theologu dhe Shën Simeon Theologu. Pra, këta 3 personalitete ju është dhënë epiteti theolog sepse ata morën një ndriçim të veçantë nga Shpirti i Shenjtë dhe folën për misteret e Trinisë së Shenjtë. Nuk është e lehtë të flasësh për Perëndin. Perëndia është një mister i madh, është si një errësirë e dëndur në kuptimin që ne nuk depërtojmë dot atje. Prandaj duhet një ndriçim i veçantë nga hiri i Shpirtit të Shenjtë që të hysh në këtë mister. Por, që të arrish të jepet ky hir, duhet plotësh disa kritere që i pëlqejnë Perëndisë dhe këto kriteri i plotësuan këta 3 personalitete, Shën Joani, Shën Grigori dhe Shën Simeon Theologu, prandaj i quhen dhe theolog. Por më konkretisht Shën Grigori u lind në vitin 328 në Aziansi dhe ishte ati i Grigorit të Naziansit. Edhe ati vetë kishte emrin Grigor dhe është ai shenjtori i kishës sonë. Por dhe po ashtu edhe nëna e tij është një shenjtore dhe dim që Shën Grigori që i vogël dallohesh nga fëmijët e tjerë, pra ishte një fëmijë që nuk e tërhiqni thjesht lodrat e arktimet, por ishte një mendje e veçantë. Kjo tregua edhe në gjithë jetën e tij që ishte i tërhequr mbas studimit. Kështu që edhe prindrit e tij e quan për studimet të larta, si ishte në atë kohë në Universitetin e Athinës, ku mblidheshin gjithë njerëzit të cilët ju pëlqente dija, i tërheqte dija, dhe aty ai studioi për retorik, filozofi, por dhe shumë shkenca tjera dhe u bë shok me Shën Vasilin e Madh. Kaq shumë ata u bashkuan me njëri tjetrin sa quheshin 2 shpirtë në një trup. Dhe rrugët që ata njihnin ishte rruga e shkollës dhe rruga e kishës. Dhe në atë kohë, ku ai shkëlqeu në Athinë, nxënësit e quanin profesor, pavarësisht se ai nuk i kishte marrë titullin profesor. Pra ishte një mendje brillante, më themi. Por kjo mendje brillante ishte e bashkuar me porosinë. Ky është sekreti që këta njerëz, si Grigor Theologu, Shën Vasili i Madh dhe Shën Jan Gojarti, u bën kaq të mëdhenj dhe u bën mësues ekumenik, sepse kishin dijen dhe porosinë. Fatkeqësisht, ka njerëz që kanë dije, e them fatkeqësisht këtë, po se s'kan porsi. Dhe kjo dije pa porsi çon në vetpëlqim, në egoizëm, por dhe në mendje djallëzore. Kurse dija me porosinë çon në urtësi dhe të bën të ngjashëm me Krishtin, që është urtësia e Perëndisë, ose Sofia që i themi ne. Dhe Shën Grigori shkëlqeu pra në këto filozofi, retorik dhe shkenca tjera dhe u kthye pastaj tek familja e vet, u pagëzua dhe sepse në atë kohë ishte tradita që pagëzoheshin të mëdhenj për mos të ishin të pjekur për pagëzim, ata pagëzoheshin të mëdhenj që si të dinin të apërballonin dhe jetën që mos mëkatonin. Kështu që u pagëzua dhe u bë një krishter dhe filloi të ndihmojë dhe babain e vet. Babai vet, Grigor Naziansi, kishte rënë në një herezi arianiste që e mohonte hyjnin e birit. Kështu që ai ndikoi dhe tek babai vet që ai të hiqte këtë herezi, pastaj u hirotonis prift,
por u bashkua dhe me Shën Vasilin e Madh në Pont, u tërhoqën të dy për të filluar të bërë një jetë oshënare, asketike, të tërhequr nga bota. Por në atë kohë, siç dhe përmenda, kishte dalë një herezi e arianizmit, e cila po molepste kishën, po trondiste besimin në hyninë e birit. Kështu që do në figura shumë të mëdha kundër heretikut Arius dhe gjithë arianizmin, siç është edhe Shën Athanasi i Madh, pastaj vazhdoi Shën Vasili i Madh dhe u bashkua dhe Shën Grigor Theologu. Për këtë arsye, ai u bë dhe episkop, por nuk e kishte dëshirën për të barituar, jo sepse nuk ishte përgjegjësi, po ishte njëri që i pëlqente që ai të rinte me Perëndin, të meditonte për Perëndin, atë kontemplimi që i themi neve. Kështu që ishte gjithmonë njëri i tërhequr. Vajti në Konstantinopol dhe atje ai në një kishë të Konstantinopolit, në kishën Shën Anastasis, mblodhi gjithë popullin i cili kishte rënë në arianizëm dhe për 2 vjet gjithë qytetin e ktheu përsëri në ortodoksi, në besimin e vërtet që Jesu Krishti është biri dhe fjala e Perëndisë së gjallë bërë bir njeriu. Pastaj ai mori pjesë në sinodin e dytë ekumenik, por u jerotonis dhe patriark i Konstantinopolit, por duke qenë se ishte i ngathet në marrëdhënie diplomatike, pati edhe keq kuptime dhe për këtë ai pastaj bëri dhe dorëheqjen e tij dhe u tërhoq në pronat e familjes së tij dhe u mor me theologji. Domethënë ai filloi të shkruaj letra dhe është një nga shkruesit më me produktivitet të letrave të kishës, ruan fatmirësisht shumë nga letrat e tij, nga shkrimet e tij, nga vargjet e tij, sepse në atë kohë dhe mësimi bëhej nëpërmjet vargjeve, dhe është një nga shenjtët që ka frymëzuar shumë shenjtor të tjerë për të mbrojtur doktrinën e shenjtë. Sidomos flasim për doktrinën në lidhje me trininë e shenjtë. Është e rëndësishme kjo, dhe unë do të citoj se si ai për shembull e shpjegonte marrëdhënien e 3 personave hynor, Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë. Shikoni çfarë thotë. Ai që është pa shkak, shkaku dhe ai që është me shkakun janë një perëndi i vetëm. Shkaku, nga fakti që është shkak, nuk është i ndarë nga ai që është pa shkak. Emrat e tyre janë Ati, që është pa shkak, ai që është shkaku Biri, ai që është me shkakun Shpirti i Shenjtë. Të 3 këta kanë një natyrë të vetme që është perëndi. Ati është bashkimi nga ku vinë dhe shkojnë të tjerët, një është Shpirti i Shenjtë që buron prej Atit, Ati dhe Biri dhe Shpirti i Shenjtë kanë të përbashkët jo bërjen, dhe pra janë të pakrijuar dhe janë hyni. Dhe Biri dhe Shpirti i Shenjtë kanë të përbashkët që vinë nga Perëndia Ati. Këto mësime të Shën Grigor Theologut, që ndoshta për një vesh të pastërvitur, duken si lodra fjalësh, por këto shprehin misterin e madh të Trinisë së Shenjtë, një mister që edhe fuqirat angjëllore nuk mund të deportojnë dot. Vetëm sa zbulon Perëndia, madje këta arritën deri aty sa dhe ëngjëjt mësojnë për këtyre. E thotë dhe apostull Petro në letrën e tij, që kishës janë zbuluar të vërteta sa ëngjëjt për ulen dhe i mësojnë. Kuptoni? Dhe këto ruajtën kishën nga herezit që erdhën më vonë. Një ndër herezit që fatkeqësisht filloi në Spanjë ishte herezia Filioque, që Shpirti i Shenjtë buron edhe nga Ati. Është një herezi që u kundërshtua nga Etrit, që në fillim fare, një ndër ta është dhe Shën Foti i Madh, i cili u mbështet në mësimet e Shën Grigor Theologu. Dhe sot fatkeqësisht kjo herezi ka ndarë 2 kishat. Atë që quhet kisha ortodokse e lindjes dhe kisha romano-katolike e Perëndimit. Sepse kisha romano-katolike e Perëndimit mban këtë herezi që Shpirti i Shenjtë buron edhe nga Biri, filio. Por, siç na tha dhe Krishti që Shpirti i Shenjtë buron nga Ati, këtë mësim e interpretoi dhe Shën Grigor Theologu dhe ruajtën Etrit e kishës. Prandaj, këta shenjtor, teolog, janë një aset jashtëzakonshëm për kishën, sepse këta na interpretojnë fjalën e kondensuar të Zotit. Ungjilli ose shkrimi i shenjtë është një fjalë e Zotit shumë e ngjeshur. Si e interpretohesh si ai qumshi milk që është shumë i ngjeshur, që ti nuk mund ta pish, por nuk e tretën ujë. Kështu edhe këta arrin që e përtypin këtë fjalën e Zotit, e shijojnë fjalën e Zotit, e interpretojnë pastaj dhe na japin neve të kuptueshme. Dhe këta na ruajnë nga kapërcimi i gardheve të vërtetave doktrinave për të shkuar në herezi.
E qartë. Pse i kremtojmë në të njëjtën ditë 3 hierarkët? Të 3 hierarkët, siç thash, ne i kremtojmë edhe në datën 30 janar. Të 3 këta hierarkë dha një kontribut të jashtëzakonshëm, jo vetëm në interpretimin e të vërtetës së besimit që e dha Krishti, prandaj edhe Krishti është mësuesi më i madh, dhe e lëçitën apostujt, dhe interpretuan etrit, që kemi në sinodet ekumenike, në kanonet kishtare, dhe në gjithë shkrimet e etrëve të shenjtë. Dhe këta dhanë kontributin më të madh, sidomos në shekulli 4. Shekulli 4 ishte shekulli që quhet shekulli i artë për kishën, sepse kisha deri në fillim të shekullit 4 duroi persekutimin fizik. Dhe nuk ishte mundësi, sepse kishte fraksione kohe që kisha ishte në paqe. Në shumicën e kohës, për 3 shekuj kisha ishte në trysninë e persekutimit. Duke filluar që nga koha e Neronit, që ishte i pari perandor antikrisht, antikisht, dhe deri tek perandorët e fundit, të cilët dhanë shumë martir kishës. Do të dimë se 3 shekujt e parë janë martirizuar që njihen, sepse ka dhe të panjohur 11 milion të krishterë. Pastaj, kur në 313 kisha mori lirin për të qenë një fe zyrtare perandorisë romake dhe mori nga indikti Milanit nëpërmjet Konstantinit të Madh në bashkëpunim me Licinin, atëre kisha doli nga katakombet dhe filloi të ndërtoj jo thjesht ndërtesën, po ndërtoj doktrinën. Sepse dolën pasaj dhe herezit, siç ishte edhe herezia e Ariusit. Dhe kështu ishte domosdoshmëri që dilnin njerëz të aftë intelektualisht, por me urtësinë e Perëndisë që na interpretonin këtë doktrinë të Krishtit dhe të kundërshtonin herezit. Prandaj ajo konzori njerëz të mëdhenj. Dhe të 3 këta spikatën nga gjithë mësuesit e tjerë të kishës dhe kishin edhe grupet që i pëlqenin. Për shembull, një grup pëlqente Shën Vasilin e Madh. Thoshte si Shën Vasili i Madh nuk ka. Ky është i pari ndër mësuesit. Grupi tjetër simpatizonte Shën Grigorin dhe ata si thënë ishin tifozë të Shën Grigorit. Një grup tjetër i Shën Joan Gojartit. Por kjo kishte filluar një përçarje brenda kishës. Atëre, në këtë situatë, të flasim shekulli 11, kur kjo përçarje kishte po bën një problem. Shikojmë, do ndalojmë dhe këtu. Sa dinak është i ligu, djalli që është babai i gënjeshtës. Edhe të mirën, kur nuk është mirë e menaxhueshme, ai e përdor për të krijuar probleme. Dhe një nga, si them, gjërat që i krijon më shumë problem kishës është sektarizmi, ndarja. Prandaj uniteti i kishës është nga gjërat primare që dha edhe Krishti te lutja si kryeprift, dua të jemi një, si unë dhe ti dhe këta në mua, dhe pra të jemi njësi. Kjo është gjithë, si them, qëllimi që ka kisha, të jemi një, dhe prandaj ka dhe episkopin. Nëpërmjet episkopit ne bashkohemi sepse episkopi është ikona e Krishtit dhe fatkeqësisht dalin grupime, sekte, të cilët krijojnë ide të gabuara dhe grupime të gabuara dhe këta quhen sektar ose heretik. Dhe pra, edhe këta që besonin dhe i nderonin vërtet ta shenjtor kishin krijuar grupe. Pavarësisht se nuk ishte herezi, po kishte sektarizëm, kishte përçarje. Atëre, një nga episkopët e dëgjuar në atë kohë, Joani, i cili kishte shumë simpati për të 3, u lut Perëndisë dhe i tha Zotit, kush është i pari që neve ta nderojmë? Atëre, të 3 këta hierarkët i shfaqen, ashtu siç i kemi dhe në ikona, të ndritshëm, të lavdëruar me një ndrit. Dhe i thon episkopit, a shikon si jemi para teje, pra me të njëjtën lavdi? Kështu jemi dhe përpara Perëndisë. Perëndia na ka dhënë të një lavdi, ne jemi të barabartë të 3 përpara Zotit. Kështu që thuaj edhe simpatizantëve tan, besnikëve, që na nderojnë, që mos të përçahen me njëri tjetrin, por të jeni të bashkuar dhe ne dëshironim që siç jemi bashkë në qiell, na nderoni bashkë edhe në tokë. Kjo ishte arsyeja që episkopi Joani pastaj doli te populli dhe i tregoi këtë vegim. Dhe atëherë u vendos që në një ditë të caktuar, në datën 30 janar, të nderohen të 3 bashkë, sepse ata nderohen në datën 1 janar Shën Vasili i Madh
në 25 janar Shën Grigori, në 13 nëntor dhe në 27 janar Shën Joan Gujarti, që është transferimi i Lipsarit, në datën 30 janar u bë edhe kjo e kremte veçantë që nga shekulli 11 dhe vazhdon deri sot e 3 hierarkëve të mëdhenj. Kështu që kjo është edhe ajo historia pse nderohen këta në datën 30 janar së bashku të 3 hierarkët e mëdhenj ekumenik. Ekumenik do të thotë të përbotshëm. Gjithë Kisha Ortodokse në mënyrë unanime i nderon këta si të barabartë në lavdi përpara Perëndis dhe është mirënjohjes për kontributin që ata dhanë për ruajtjen e pastër të fjalës dhe mësimit të Zotit dhe të mësimit të apostujve, ose asaj që i themi ne doktrina e kishës, sidomos për Trininë e Shenjtë që është themeli i besimit tonë të krishterë dhe kristologjia që biri i Perëndis ose fjala e Perëndis u bë mish, u bë si ne pra është një person në dy natyra hyjnore dhe njerëzore. Pra kontributi i tyre është i jashtëzakonshëm dhe kisha jon i nderon në mënyrë të veçantë siç thash dhe ka dhe shërbes për këtë, dhe po të shikojmë neve të lexojmë të gjitha të shërbes ka fjalë shumë të bukura, epitete të jashtëzakonshme që ja dedikon këtyre shenjtorëve për kontributin e madh që ata kanë. Dhe ata janë frymëzim për të gjithë episkopët e kishës. Unë duhet ndalem edhe tek mesazhi, Miron. Cili është mesazhi që marrim nga e kremtja e 3 hierarkëve? Mesazhi i parë është që jemi të bashkuar, jo të ndarë. Sepse çështja e fraksionit gjithmonë ka vazhduar në kishë. Jo ndoshta në këto përmasa, siç ishte në atë kohë që u ndan 3 grupe, por ka grupe ndryshme të cilët brenda kishës krijojnë simpati për një hierond ose për një personalitet, episkop. Dhe pa dashur krijojnë ato grupe ose fraksione. Nuk kemi grupe, kemi vllazëri në kishë. Dhe kisha jonë ortodokse nuk krijon uniformitet, unitet. Se normalisht ne nuk duhet jemi gjithë njësoj në kuptimin e përqasjes, por ne duhet kemi të njëjtën doktrinë, të njëjtën vërtet dhe të njëjtin unitet, domethënë, dhe prandaj është një mësim shumë i madh që na jep kjo e kremte që të ruajmë nga fraksionet. Edhe me motive të mira, dhe motive, të jemi të gjithë bashkë. Prandaj, edhe kisha na mbledh në një ditë të përbashkët, që është dita e diel, liturgjia hyjnore, që mblidhemi të gjithë. Pra nuk qëndrojmë vetëm në ato grupime që i kemi edhe familjare, edhe vllazërore, po mblidhemi të gjithë në kishë, që kryejmë lutjen e zyrtarit të kishës, është liturgjia hyjnore, me në krye episkopin ose priftin, sepse kjo është pra qëllimi i uniteti. E dyta është që është shumë e rëndësishme të ruhet e vërteta e fjalës Zotit ose doktrina e kishës. Pse? Sepse Zoti është dashuri, por është edhe i vërtet. Sot shikohet një lloj herozie e cila është e kamufluar me dashurinë. Si? Pra, të bashkohemi të gjithë si të krishterë, flasim këtu rrëfimet e krishtera, që ne i quajmë jo ortodokse ose heterodokse, të bashkohemi thjesht duke dashur një tjetrin, jemi vëllezër të gjitha. Po e vërteta ku është? Nuk mund të ketë dashuri pa të vërtetë. Pra, dashuria pa të vërtetë është dobësi dhe vërteta pa dashuri është dhunë. Kështu që këta na mësuan që ne duhet të duam, por themi të vërtetën. Nuk mund të themi një gjë që se ka thënë Krishti, se ka mësuar apostujt, nuk na i ka mësuar kisha, sepse këtu pasaj bjen përsëri në një gabim që fragmentarizojmë, krijojmë grupe sektare dhe heretike. Prandaj, ne si krishterë ortodoks duhet të ruhemi në unitetin e të vërtetës të doktrinës që ka kisha që na i mësoi Zoti, apostujt dhe interpretuan etrit. E treta, që është si shembull, është që duhet ta vëmë mendjen dhe intelektin në shërbim të Zotit. Fatmirësisht edhe në kishë ne kemi njerëz që kanë një mendje të zgjuar. Kjo është një dhuratë nga Perëndia. Por nuk duhet njeriu të mburret, sepse fundja fundit e ka marrë nga Zoti. Qofse diçka më i zgjuar se tjerët, e ke marrë nga Zoti. Çështja është që nuk duhet krenohesh, por duhet porulesh, falendero Zotin dhe ta vësh në shërbim të Zotit. Atëre kur inteligjenca
dhe përësia bashkohen bëhen vepra të mëdha. Na dalin etër të mëdhenj të kishës, që kisha ka gjithmonë nevojë. Por unë e kam dhe nga përvoja, ka parë një shumë inteligjent, që do ishin një aset shumë i mirë për kishën, po duke mos qenë për ullur, ata dëmtuan veten, por dëmtuan dhe kishën. Prandaj, më mirë do preferoja përursin se inteligjencën. Por, kur bashkohen të dyja këto bashkë, janë dhurat nga Perëndia. Dhe të tre këta hierark janë edhe frymëzuesit dhe mbrojtësit e studentave. Kjo është dita që në kishën tonë ortodokse, studentat e shikonin, ose ata nxënësit, ose që studionin, shikonin këta si mbrojtësit e tyre. Pra festonin bashkë me këta. Pse mira? Sepse këta kanë qenë studentat të shkëlqyer. Të treg, pra, Shën Vasili, Shën Grigori dhe Shën Jan Gujarti kanë shkëlqyer në studimet e tyre, pra e donin dijen. Dhe kështu pra, si them, frymëzojnë, ndihmojnë dhe gjithë ata që duan dijen, flasin për ata që studiojnë. Kjo do thotë që të gjithë duan dijen. Janë dhurata ndryshme. Disa janë për diturinë, disa janë për praktikën, për veprat, si them. Por dhe kisha pranon të gjithë kontributet që janë. Por ata që studiojnë duhet t'i kenë këta tre hierark si mbrojtësit e tyre dhe t'i luten këtyre sidomos kur ka dhe provime, që si them t'i lehtësojnë në provim, jo duke mos mësuar, po duke mësuar që t'i kujtojnë ato që kanë mësuar që kështu të jenë rezultativ kur bëjmë provime. Unë personalisht jam shumë i njohitës këtyre tre hierarkëve, sepse në ditën e tyre ata më ka bërë një mrekulli dhe më dua ta them, sepse në atë ditë mua më ka lindur dhe fëmia e parë, vajza, por ishte një mrekulli sepse rrezikohej dhe jeta e gruas dhe e vajzës, o njëra prej tyre do të shpëtonte, por ndodhi një mrekulli edhe vetë mjekja më tha që është një mrekulli nga Zoti dhe ka lindur në orën ku bëj liturgjia hyjnore në nderim të këtyre tre hierarkëve. Kjo nuk do të thotë se këta sepse më kam bërë mua diçka të thjesht janë të mëdhenj. Këta janë të mëdhenj se janë të mëdhenj. Por do të thonë që ata nuk janë vetëm mbrojtëse studentave, janë mbrojtëse të gjithë të krishterëve në çdo vështirësi që ne kemi. Prandaj ne falenderojmë Perëndin, Atin, Birin në Shpirtin e Shenjtë, që na tregoi njerëz të përmasave të tilla dhe nderojmë ta shenjtor të cilët e dashuron kaq shumë Zotin, sa dhanë gjithçka për Zotin dhe u bën një kontribut i jashtëzakonshëm për të thënë të vërtetën me dashuri. Okej, Miron, unë të falenderoj. Kënaqësi për mua.